Elbasani ka marrë 3 pikë të rëndësishme në transfertën e Devollit, teksa ka fituar me rezultatin e ngushtë 2-1, me një kundërshtar që në ndeshjen e parë në Elbasan Arena, I pat marrë barazimin verdhebluve të besuarit e Gednjan Stojkut ja dolën të Fitonin në ndeshjen e kthimit, në një sfidë që luajt pa praninë e tifozve. Miqtë vinin në këtë ndeshje me synimin e vetëm për të marrë maksimumin, dhe ja dolën të shënonin të parët me anë të kapitenit Orest Gava në minutën e 31, duke mbyllur pjesën e parë në avantazhin e një goli. Gjithsesi në fraksionin e dytë vendasit arrin të barazojnë përkohësisht shifra me anë të brazilianit Gabriel. Për t'i dhënë fitoren Elbasanasve mendoi Klevis Kasa, me gjithë ndeshjen që u mbyll me shifrat 2-1. Në kraun tjetër arrin të fitoj edhe Pogradeci në përballje me Maliqin, dhe e bën nëpërmjet një goleade me rezultatin 7-1, duke thelluar diferencën e golavarazhit për Elbasanasit. Për momentin të dyja ekipet janë në kuot të barabart pikësh me nga 36, por për efekt të golavarazhi janë liqenorët ata që ruajnë vendin e parë. Ndeshjen e ardhshme Elbasani do ta luajë sërish në transfer, kësaj herë me Maliqin, ndërsa Pogradeci do të jetë mysafir në Delvin. Dueli për kreun vijon të jetë nxehtë mes verdhebluve dhe pogradecarve, teksa tani veç fitores duhet të mendojnë edhe për golavarazhin.